Mund të themi, mund të themi hapur lavdrin që ka një tentativ për të fshehur apo për të fshehur arsyet kryesore të vrasjes Ardiani Kulajt? Unë do t'ju them diçka. Në përvojën time edhe në çështjet e sigurisë. Atentatori ka lëvizur në drejtim të Shkodrës, që janë nga Shëngjimin deri në Shkodër, janë pothuajse 30-35 kilometra. Dhe logikisht duhet kishte më së paku 7 postobloqe të vendosura të policisë. Nga banesa e Nikulajt për të dalë në rrugën kryesore të Lezhës, pra të rrugës superstradës, janë 7 kilometra dhe zakonisht ka 2 postobloqe. Aty nuk ka pasur asnjë postoblok, as në rastin e parë, pra të sinjalizimit të atentatit, por as më vonë dhe viktima, në më falë, atentatori është monitoruar nga kamerat e sigurisë më vonë dhe ne kemi vënë re që jam te i kaluar dhe se tem kontrolet e më përpasme, pra në rrugën nga Lezhë deri në Shkodër. Dhe këto ditë përshikoj edhe një gjë edhe më të çuditshme që nga policia, nga grupi hetimor, rrjedhin informacione, foto, pista, foto dhe palidhje, siç ishte rasti i makinës Defender të disa turisteve që u shit në media, sikur aty brenda ishte motori. Ka...